Ky objekt është shkolla nëntëvjeçare fshatit Dhigj në Elbasan, ndërsa dera e saj qëndron e mbyllur për nxënësit, që prej vitit 2019 ky institucion arsimor është boshatisur pasi pësoi dëmtime të shumta nga tërmeti që goditi vendin tonë. Kjo situatë ka bërë që fëmijët e fshatit të mësojnë në shkollën e fshatit Kuqes, edhe pse transporti është siguruar nga bashkia, prindërit e shohin si problem pas zgjidhje. Shkolla bëhet mazdite, fëmia do vinë orën 4-5 mazdite. Njerë shi, njerë ftot, njerë ngrot, a i në klasë parë, a i zdrejton, këtu në shpije do drejtojnë të kalojnë na kusha, na i rrugis, në i rrugis tjetër. Që në kohën e tërmetit, besoj që shkolla është mbyllur me preteksin e tërmetit, por që me pretekst tërmeti nuk ka, besoj që është shitur si kur shit fusha. Një të njëjë edhe shkolla. Të shikë, kjo është hera parë në klasa parë, do të hypi në autobus, kjo është 6 vjeç. Të hypi kjo në autobus, të zbresi atje në mes rrugës kryesore. Të shkoj të shkolla, një fëmijë 6 vjeç vetëm nuk e bën dot. Që të shkojmë në prindrit në mëngjes dhe në mazdite kur kthehen 2 herë në ditë nuk na le verdis. Administratorja e njësisë administrative Tregan Manjola Rexhepi thotë se është e njohur me situatën, ndërsa pritet që shkolla e fshatit të rregullohet në vijim. Aktualisht, në nxënësit e shkollës së Treganit e kryen procesin mësimor në shkollën nënvjeçare të Kuqanit, njësisë administrative Shirgjan. Transporti i nxënësve rimbursohet nga bashkia e Elbasanit. Duke pasur parasysh ankesat e prindërve, ne si njësi administrative e kemi në fokus të punës tonë interesimin më të lartë që këto nxënës të rikthehen përsëri në shkollën aktuale. Përsa i përket projekteve të shkollës së Treganit, po, për shkollën e Treganit, projekti është gati, pritet financimi i nevojshëm për të nisur punimet që fëmijët të rikthehen përsëri në shkollën e tyre. Janë rreth 150 nxënës që në këtë vit të ri shkollor, orët mësimore kryen në shkollën e fshatit Kuqan të Elbasanit.